Ka të dhalë bre, gjavit loqë kam po amurën vesh si burët. Aj, burën një herë full. Në qikën e pe, koporën më dhetë, të shqka e këtën, nuk mund është me këthy, po ku keni bre, loqë kam që këthet, koporja vesh kalëzëm, ku keni. Qka, kom me mi thy? Porët, me ti këthy? Nuk thet bre, loqë kam, kopor... Po, ngo... O, po të mërvesh, po t'i zdia, po mërvesh, s'ki nevoj me ngrit tunin. Hajtë, këqyri sot mas dite. Shëpturët, që jenë nuk jenë stabil, pe mërë, ta këthi. Shtak... Kujt bre, pis bre, përja shonë, motrën bre, pis pa din qëfar një pikom. Kujna mërë, qoftë me, lepër, gotë që po të thëmë shëllit. Qoftë bre, kujna. E noli, e noli. Doj kush ke kaldam? Me dit... Kush ke doj kaldam? Ka dalë bre, një pëse se di pa shanonë, në më thirin telefon, e ka gjithë numrin. I thash, o abit, dilveç ta shënjerë ftyrët, suratin qëfar e ki, ta o krytë cilokën. S'këm dy durët mi kryen, pas... O e noli, shëpkar... Këtë shumë zire, me s'ki nevoj me dojnë ti, me s'qirti, qëqë... A? Në setrën e shoqës se pas ke mona? Po, jo vesh o baba, se bi vja pak i vogël. A mirë? Sa mirë, jo mirë mërën me dojnë, po fen... Ha? Krevotën... Ta me paske mora? O da jo t'ja u kon kërëkon daj, ta shështë dhe jam ja. Në, po ta fali me dojnë. Ngo, se kom punën që shekom qështu, më se po të qatë 500 me më dhonë, rasisht. Së dhe 500, bre? Së dhe 500, nip, qështë cële 500, a u morën vesh për punën e Kosovës. Punimet ja ku njështë të shune, a ti ndërprej dojsh, për pi ndërprej. Ja, ja, daj ti mi ndërprej punimet as një herëhet se ka parën e ke marë. Vazhdoj punimet e pare tjera i merë, kur të shohë rezultatin. Rezultatin, kur të shohë? Rezultatin, daj, po kosi me pare. Po dhe, po nip, ti pe anë kosin e doja pe anë kipën. Rezultatin. Të kalëzëm, dojë rezultatin që të shpet me mprit në zyret shoqës. Aty edhe mos gabu me ndolë pe zyres, a mërë vesh. Se ti pomenon që doja flen, a din që uji flen, e doja s'flen. Shpet atje me mprit, a ki porën me vetja se ki. Fë, ka më dojt e din që zdal. Hiq, mos e prek, s'ki nevoj me më dhonë tësh, që po lype rezultat. Hin mëna, lype, doja të të bje rezultatin, e të kalëzëm me dojnë. Ki me mjek, me një mishë, me thonë, doj mere, doj mere. A doja s'ta mere, pa ta pru rezultatit, mas i pejlip. Pa valjoq, ka në në tizë i marje. Nësim, u të finjë. Pas ke hongër, qepë? Qka? Kepë dë? Po, la i gjusë e pesë e hongër. Si më jepë. Mëte mëra, hinë mëra në tje prytë. Edhe gëmi, se që po të thëmë. O, për tëtë, bre? Mos ga bu në të po që del prej zyrës shoqës, a u kuptum se kumët këmë t'i thy. Paret me mi këthy? Kumët këmë t'i thy? Hem, mrena, a u morëm, vësh! Në që pëtan? Aj, pas ka hypë skia dhe kjo. Fidun, këtu të kokshë, e? Jo, që ta shkëthe në gjëzeshë, se kam shënë zyra. Që se po këtë pret fita dhe në bife. Këtë mua? Po dhe, që për qëtë punë. Cëllë mu. Cëllë mu. Hen, atë kalëzëj fita në e sanë për ideja? Qëfar ideja, bre? Kur gjohë s'pëdishe? E, ba, që së më kalëzëj për normal, më ndojë më kohë, jam kalëzën mu, jasë dikujt kam i kalëzu. Ani, që shë të do k'ideja, ha? Kam Kam me dollë diskoteka ma mirë në qytet me zbëj gore. Diskotek? Ha? Këtë s'pëdish, ha? Mërë që se di që keni me qëllë diskotek me bëm... Kombinat? Po dhe këtu, kombinat. Tu, po dhe, po të tëna, tu dhe. Që së më këllëzaj divën ato. Vish pëtë lukë në gjazesh me si këllëzo babes, ha? Që kam i këj këllëzo me për qëkaj të fëllë, po i masorin edhe me thirajs nuk një nësë nuk shë. Jovani është fenomenal, po ju vini menageri fort, por me mujt me dhe s'kjo pun. Qëta është do shta me shku mi thirë tinin, edhe ti, edhe mi bo, ha? Qysh edhe tina edhe për diskotek, ha?
Qysh mërë, se dine, dine dhe faria, faria o të nga bo diskotekën, o të nga maru, zalin, cimentin këto, a i kretë për nga hek? E di. Ha? E di. Për shkëpi thide dhe fitën? Ku qëfar fitën më qëka e të full? Oj, fitën e kumë shenë zyret shoqës, mi është pu buzës guzën. Shko pritë në bifetje, dhe sa të vjenë. Ku me të mëre? U fitën, ej, mos më të nëllove, e që më bu kem shtilë, shko në bifet. Pritëm! O kryë, mërë, o kryë! Po do në me qëllë diskotek që hinëm tre vetë! Ku me hinëm pa qëllë? Halo, pa qëllë në shbaj kërë! Hajtë pritëm ati! Mëse vetë se të kalëzën vetë! Kur të dënë, të dënë! Pa qëllëm në diskotekë se... Qëllë, qëllë, Kosovë që ka bënë ti më të rëmë? Go, atë një pinë tëmë e ku më shëllë në zyret shoqës. Asë me të këshyrë nuk u të zënë mu. O mërën vesh amas ti, edhe ti me dosh me këshyrë, aj nuk u të zënë. Se zeshë... Pas kanë gjitë suslatë, folë zeshën të thotë. Qërja pizën. Që u buzit? Hullu bre, hullu që e shukëm, së mi të zonë e gishtët. Se pështin durë gjithë konë? S'kesh ka shti durën kësë më tramë, kesh ka të mërë telefonin. Thashtë të qeni porosia, ko mund si bre? Mërë brezit se kom sa dushin pulsa. Falem derit se kjo jam i vesh i dish baterie. Pro me shtina, aty po korrenti diqka zërës po bon, vesh dërës edhe drit. Qa u bërdit? Ha, jo bre. Më në mend të loshet problemet që i kom me këta pëntor të mi. Sënë. Ujta, lëqken të mërë. Që kam në shkru më mërë tash? Re, të talë, ma e vetën. Normal që kam e të shkru. Po. Kosovë më të rëmë. Ti dush me kuptu një pinë tëmë, fitën. A i shkreti s'ko fej, kur e kanë fejo konë djep i vogël s'ka ditë. Qytë njerë vetën veç qytë vetën në kurtina. Hala i le zeqë, mësë më lëdhë me kësa me paride. Nuk jam bre... Koqë, ma këthin për osinë atë, ma këthin për moshtë, veç që s'po shotërë. U bo, normal që u bo. Kosovë, shumë falim derit, a? Shumë falim derit, motrën. Nuk di që është këmë ta këthy këtë mira, unë ke pështu me këtë telefon. Qunë se po këmë qef me ta qitë një kofën dhe. Jo, prezit që s'pu më jala i leftyren që të përdit me apo në kombinat. A, ka sosaj, përdit me ardha, po? Fita? Po dhe? Qëfar kombinoti mëre këmë shirë në zyret shoqës, po mi a shpu buzës gëtën me dojtë, që ku të thotë zeshë? Fitën e kemë shirë në zyra? Po normal mëre qëtë... Po pëse mëre s'po kalë zënë që jëmë të... Dekë për të i letë jëmë të dekë! Metë, hëtë që povi! Prete, Kosovë, prete! Shkovan të u lëndë. Mirëmëngjes, vojza! Mirëmëngjes, Harri! Ska të qitë i zote kënej pare, a fare? Velloj veshjerë da mi e morë për ësit për djathë e për këtu, se ma dhe për met një pata. Më se mle pa djathë, fare. Je. Mujnë e kalu, mu më ki harru, vish mu mle pa djathë. Po valo, ku pëvi për mi e morë për ësit për tuni, jo, ma dhe për shkon. Më të parën e mujë shkon? Pa gjysa Prishtinës pëvin, përkesh shere, ma kam pësu dherën, pëvin ka tëmë për ma morën. Po, gjysa jo për qereki, pa edhe këpuri. Po, shore, zane, zësë një thëmë ju. Ma ne, bile ka tëmë një më kanë qupë përshë, përdojnë, na fliqe ka tëmë në kërë shere, pa vjenë. Po, e të përvalloj për jo, për me nëzës kam prit me ike, për të këthejnë, për që përë. Sa këthejt zeqa e shoqa? Ka që e këtë bëhë ftyrën porcelan. Operacion, plastik. Po, me gujë, pa shratë zotën pëlqej. Edhe i thash punë e modhe. Dërë mërët i dresë, dërë përshratë zotën për mdo kështë të shërdi.
Ja dhe në shë e lidha i në konë në dënë. A veqën e 50 dërë, ja konë gjithë traktorin për luqë. A edhe shoqa ko ka i katunit të nda? O jo jo, këtat gruz shoqës, jo një katun ma pur se na. Po jenë ina që jenë hajmë më detaj se fëmija kopu për dësane të vëstra, dësane palidhe, si shë e lidhë. Që e prunë të këtine zgjedheve, i fërinë hundë zdërën heqë. A u të të na? O jo jo, po të shëmë bina këti neve se na ina katun para josh. Metën edhe i hupën zgjedhët edhe metën pa asfalt. Kërë kush për ty dhe së të punëtumë. Hajtë mush ma në fitil para parë zotën e. Po ta mushe, po qysh. E, që të kje, ja? Jo, dhe një vojta ka një. Jo, une nuk du, se e shumë të njëllin, ta. Farja bej, mu që të ma vesh një bardak. Bardaka fitil? Se, po pje gua shumë gjerë. Pa, më se ha me gua, ti më dhëmë. Doj? Mo, 500 me shtik të kështë dësë. Kore kja, që dhe doj... Se këm pas të parja, besë të ndoj pash aty, po veç me qitë 500 e mdojtë, sëte që ta i gështova. Shkës ki këtër me veti, a? Ajtaj, që së problem? Një mërë, po së ta mërë doja këto kur, po shkoj të folë. Që s'lo kështë t'i kësha dhonë njësë? Jo, jo, po thëm doja t'jep që t'esh një 50... Hëllë. Sënë, që të moja, se... Nuk është mirë, me nuk këtë të fërë. Ja, ja, hajtë se mirë, hajtë se kur shkajtë të shpia marë, hajtë e që më stanin. Mërë, mërë, kur thot doje këpë? O, mirë, o, doj, së problema e dojë të olluqën. Mërë, mos jetë the shpinën porë, sa di që ka thëmë porja. Ma këtheve shpinën, së më shekur më. Mirë, mirë. Mirë, ani, ani. Shumë mirë, qëtë që 500, edhe 500 që ti mora, 1000. Tësh edhe 2500, mi ki bërë që. Qysh, pa më the vetë 500 korpore edhe 3000 hyst, apo rënë doja që të shë? Jo, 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 doja së rënë pa full të manë puna. Shka? Të ko zemrë, kërgjë, jo. Krecione, jo. Qa? A në qekja, po të më lëthje kur? Qa? Vëllaj, ma mirë është me qyrë punën e unë me kjebë në e feston e nësat me bodë e pare. E unë me shkru me e djathë në nësat, të pasha... A po, qka o bonë Qipreja? Qka o bonë Qipreja? Ta shik... Pasha, vëllaj, që në punën e ju, që e thëmë të shtirër. O brala, mi e qatë me shkru, të kërë. O djathë, kom thëm vesh djathë. O djathë dhe vo. Edhe mu shkrujmë djathë vo, edhe pasolla, ki pasoj farja bej. Në prej, bre, Allajle, mërë në mëshni dhe. Mërë në mëshni dhe, të fërgullorë, më në qka të dëni, qka të dëni, keni me amën, me mbi amën, me krejtu, edhe milionit të pulotat. Ua, farit lumët, e pas ka avansu sistemin, bravo. Pasha, zote, s'kom qore, është nevoje kësër, krej që është në përshkojnë, po se e me të mrapa, vojza më ka bu, që këmë ka shu. Fare, bilmeti, me fotografi, me Facebook, me kret, ma kam bo like, po vin, po lypin pre kret rajonit. Vez më se morim në pëndjath, po thash së një që i krat me i po, se s'kam, po më rritët. Quaj, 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 quaj. Do të bre ku po shkon? Quaj, që të njipin i drekë. Ta hozër, qyq, a po s'ke pore tash për drekë? Pore, jo, po ftyrë, po. Mëre, po do në milion operacionin plastik për një kërë dojësa? Po doj, ftyrë kem besë. Këtë? Më qëfar besë, se qëfar atë kom thonë me nëjtë në zyre, se po këshyri me të ndresh punën sot me Kosovën. Po të hollusku në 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 Kosovës, mu kokosh mahan. Jo, këtë? Më brëmë. Të dusë më si unë i e brastë. Ne, po doj, e ta shumë e këtu i nguj u me nëjta? Qka kime bodojë që kënë dhëmë të rëfime? Doja e madhë ka vendus të vëzhgon 24 orë. Hej, Arbana, po ma si jëllë mua një kafe? Pa tjetër, edhe për këtë është kujdes doja e madhë. Ama e ke hargju bugjetin, kujdes se jenë vëzhgima. Ku me të mëre 500? 500... U, qërë mërë kërë. Që, më duhet pas garaq aty. Që të sëm ke gohish. Me do. Kujdes, ha? E,
kërkët, si eftja harit, ha? Mashallah. Fare, pas ke dollë që që ti kënej pori, Ljoshkëm? Ko që jo për mora përësim për vojzav shka dojnë me marrë vod, ja. A do me që ti të ndisë? Ja, fërë, fërë, fërë. Përveç pak dvetit dhe që ka Ljoshkëm. Njëm, goksi, kështë e full me këtë një pintem për një farë diskoteke me qilë të kombinat, ha? Po, po të zë, e ka një ide që e vlenë për krahët. Merë. Jo, nuk mu, jo për shënonë, jo falinderit. Po, ngo kësi fari, kur vjen puna me shtit cement, materiale këto sëni, mos gabo me shku për mesatina, përveç meja se du të një ashti lopësit. Po, me blëka pa blëk, me blëka pa blëk, me blëka pa blëk. Pa blëk, pa blëk, pa blëk fari, me shorë, të fitojmë edhe na diçka. Pa që ato po thëmë, gëzohë më dhëna ku kare, anë e dhe pash razodër shku më poshtë, që a fe që o bunë që i pruvë? Dhe që që ka bo fërë? A, thash, bilin nështë, mund dozë që, vëllaj nuk o mirë, pa që ato po thëmë, a, e ku me të kënë i pjërë kërë vëtëre? Se që ka po do të fërë? Pa jo, pa të morëve për një për cement, për cële e mërë u mos, për dhja me thonë më shkarkua, më ngarkua. Cement për qka fërë? Oj, ka me të shleperi njonit për 10.000 euro pishet. Me bëmi shi që ata 20.000 fitojnë. Pa, por 9.000 me dollë bëllësh. Po dhe me 8.000 mërë njërës kënosin, po shatun me 7.000 këzona së fleku. 6.000 është pare së mi fitojnë djallë. Marë, kështë e falë 5.000 euro, e të di. Amni 1.000 mu tjera të mërë. E valoj e fukareja me qka më gëzu, më në diqka duhet? Vesh pak fërë. Tja, asë të kaldhe e një pja? Po më rëmë kaldhe që se kaldhe fërë po punë për a edhe. Kur vjen puna për cement, mos gabo me fol me një pintëm. Por tëne, vesh me mu me fol, tani bisedojmë, o kuptum. Po vreve, pa fol, nasë në bisedojmë, pa shazdo me kërkën hejtë. Që tëtë, mirën vesh për që... Shuj me të bëtë ma dhe. Vesh, asë... Hadi, fora bëtë, fora bëtë, fora bëtë, hadi fora, fora bëtë. Një pësh. Dita por e punës. Biznis me njëherë, jetë ciment, jetë diskotek, jetë të ishti 10.000 euro, inë dzirë 20.000 fitim. E doja, doja ku pëmet, në nominim, halo. Pas kam shelë, pitën, në sori vëtë. Një pësh. Qa ka sarë kofët? Ta ku marru për marat. Aromen mërë e di, erë një libre kofët si ma bënd të poshë zëhej. A pi marë mërë tabakin? Ha? Merën se dhe svitja ka njës me të ljonë. Po më dhimet mi pi mërë që në për të zëhej. Të bëf mirë, Bob. Falim dje, dohet e një këto mërë me kofë? Ja, mërë. Së pëdu. Po e di, pasha kryte mamës nuk e këm kaldu mërë laune. Spumanina, i ka rrasë zeqa hunë qëto, tina e abdreqet pa evukush me mëshinë të mandat u kry. O, me së da maralizamër, sa e nesën punës? Me së mësëmër ti mbu qa me bo. Ka, që a kinë dhomë? Më ke hongër bërikon në spana qa? Ujo, nuk të këmë hongër, vishë mu ka prish dhomi. Mos më të prish dhomi njeri, hallo, hallo, këtë familja dhomë me një brush. Tri, më i kena. Ja? Jo, më në ka pru arsimi pisedoni të re. Ma me stërejt mu të përdurën. Bravo, në pas këtë investu... Bravo, njëre. A që... E të vëqpak? Shko thërma qatë fitën, qatë operacionin plastik që ka vu kështo... Kërk! Këmja qëky, qështë të komentarë. Pse? Ka shku njëri, pa e marë mendimin të me i paramenoje, ka shku ka full me zeqën. Doj mërë e ka, nështë e ka pas qepi kaldzu. Qa po thube? Po, dhe... Doj e paska? Kuku pëse ti se dina, bu mërë doj e fita ka vëzeqen, bash doj mërë. Ma, bërë. Bash atu... Se mërë mërë është tash? Ha? Pi qefi drash njeri, pi gëzimit që ma dhaj këtë lajmë ka shkë mirë që nuk e pas në pritën që paska doj. Prete tash zeqen kur dahen në hisë që tash. Nuk i ka mërë vjetë zeqa për diskotek, a i 45 është i 67 është sa është. Një minë që në 12 është ajë. Në ka vjetë me marë pare o dojë, se edhe aje dhe me kepë nuk din zeqa, a i në gjithë kepin të nditën, zeqa aja o merë për qindjen. A ty që atë shkollë që ma ke kry në pren universitetit mërtënurë, a që është ajo me notë mëzatare 9.99. Pik 5, maj. E dintim.
Edhe me ka dalë shkoll bog, u gjallë që prumi... Më mërë se që e poshë! Po bo, mërë... Një farë tume, një farë aromen. Kishet pru aroma kafën datës. Valla, jo që ma bënë, po... Nuk ka, valla, si dora datës që ma i disë kafën. Me marë pjesë, kompeticion, me miqit. Të një kafët, kafën e datës, me sy, të mbyllur, e diktoj, për besë, se e shkrinë. Po bo, mërë... Mam! Po bia e mirë? E kjenin, e kjenin! Po bia e mirë? Qumër, të rrekon! Këtë e përse ma shumë e kam e të bahiti! A i mirë, mërë? I bre, ke kam që rrët, mërë! Shko bu, mërë? Me kryp mërë ma ka qitë kofën! Të sërë! Ullo! Shkau, shkau, mërë! Shkau, ka me kishë? Ma ki po gojen, zërë ma e të krypë mërë ma të gotë të i porë, zotë. Njëra, une bre, mu pas gajtë për ti kiti. Qka ki mërë masarë? Me krypë mërë dhe ujë mërë. Pa gotë e që i lëvë dhëmë të masarë. Të dhëmë të në shdrëmë. Ka për këqërë mërë shkaj, ka për mërë me këta dhe si që ka lisë me të lëvërë. Mi është e pima une. Se ta kësh pina ishte ishte i buhur. Këtu si mështeri? Por, zote, ka njësa dhe svit me të ljonë për e datë, këshur bërshka për qëtë, se për na qëtë, nëj zërë, nëj ditë. Spjetu mërë qikës me të një mu pak. A i qika. Shka qika, natja ka njësë më shkua? Jo, mërë t'i gjej, jo, ditën, kur gjo tjetër nuk dino, masaro. A si, që pëta marë një tjetër prej meje. Ti po marë, në? Po. Jo, bre, dy shka qure, mas mirti. Këto ashtu s'ku mbo kafe, ma t'i pjaqes. Unë e vetit një, edhe ty një. Hajtë se dhe ti e mëriton njëherë një tonë dhe mi pi një kafe pi dikujt. Me gjujta? Mire ki jam ata di. Kanë bërë me gjujt? Kur ti në kry pës dhe... Ko kërë këtu e keshë të ramat? Ha? A s'keni pa njërë që s'nina? Nuk dhine, ka moshen. Kalëzë juve kur vinin ditësaj. Me ata kompjutera dhe sytë keni mi hupë. O, kom gjujt, masar, e kom gjujt, po këtarën. Ta DJ-a të kanë gjithë të kanë marë kur kanë ongër më në gjesë. Ma dhe ta proci se nuk nuk marë! Me kjeshme me tragedi të individet për për të syna. Ka dhe ku të plakje dhe ju? Ej, da, ljekor, zotën se fundit pjanë zira dhe ti. Qëfar e pidon? Atë mesme, atë omel? Jo, mu mos mi qitë të omel, heq. Jo, piqes jogurt. Jogurt? Ani dojmë shumë, që të marë ju? Shtator. Qa shtator a marë? Shtat, parë, zotin, ullu bre së mështere, bre. Noj bre aparatit se nuk kom marë, mështere. Nuk kom pare, nuk kom pare. Ej, parë, zotin. Ej, në keni lukë. Ha, boys. Ha? A ta marë? A ta shtin gjep? A ta ho? Ja, që ti ndisë. Kënë mëre shti ti ndisë? Mëre për vë, për djallë, për bilmet katunit. Ho, ga e bën harqin, smirron me këto punë. E fora, do? Qëfar fora? Fora e në të mira për dije. Për dije? Për dije të shko që a gjafarin, provime të rënë ti sose. Për dije, dije, për një mujtë, 7 kila i hupë. 7 kila për një mujtë? Po. E, te ki receptin e shtyna? Po, shazot që 30 vjetë. Për një me, e bre, prej kojt mërë ko kanë këto fora, o, s'kum lënë se më pa provu, jë fitnesa, jë hopa, jë kne, jë sauna, jë ani, pej tironë se më veri po i kom kumis. Po shë ogën po! Ua, Gjafari! Para, për një mu i 7 kila i hupë, më zi hupë të krej paret. Paret? Me duhet me pas të plinë. Vetë bikendërës hanë, hanë për gjithë dhe të fitilin me vetë i mënë katë sigrë edhe uj, si adoni, që të tektejna të shprozë. Për një me aj, e so kushtuin këtu fora? Bardoki 32-50, atë i fitilin një. Një. Da, po shpërthejësh, na e kemi networkin, o njere. Net, qëka? Uar, jetën më në arkena, nga thirim njerëz. Mas të dush me pas plan programin një avor me rrë gjaseq, ti nuk e ki, mas të dush me pas edhe muzik live, a dim vati, s'dim. Se zërin madh me dit muzik live, me lidhësh me qita këngtor të dos, ma pashanunën e premte, e shtunën, dej sabat, trakolli bre pëgjune, me e mërë kumë. O, nuk jena të dasht me qel sal dasmave, po diskotek me DJ-sem tranove. Diskotek, sal, kusht tha me qel sal, sal dasma? Po shanonën, s'është ide kishë, s'ëllë të... Ama nuk është ide veç ju s'keni koncepta, mos u demoralizoni. S'ëllë
kosma. Që kur të ndryshet e 400 vetë, ka 15... Jeme 15 euro shtrejt, ka 13 për fillim. Dojnë një sol e dosma. Pa. Dhe kësha prepozu këtë programën e fitilit, për që dash me posë rezultatës, për që gjatësi që e kiti, ki pak mbi peshë. A gjëpari, pasha zoti, mu kërës ma kish marrë menja që ti din kisë të farsenësh, si me konë magjistarë. A të zërës kom qëore, që 30 vjetë, a ke po për këtë rajonet bjenë. A ke po bjenë? Inë gjën bja, a? Po, a ke po që është do kësë fitilë? Pa dhe që shukona janë fillim, kur ka ponu që të kombinatë, a pëshe që dirë? Që dy që janë, veç një u konë, përshka kësona e kanë qëllë dy. Po që se mëzike, po veç ka posë disciplin, ka posë disciplin, edhe tash orë, qatë vici orë. A këto dyja jo, se këto s'kanë disciplin, po që ndratë duhet me posë, kujdes, fort. A di qka, Gjafari, mu bëmi 10 fitila përmi, 10. 10 fitila, ti mërë një, e ti e ti mërë të dorë, të shku për shpijë, hajtë. Ku, a Gjafari, am të mas buke e para buke? Që shiftoni buka. Po le bukën harro për një mujtë dhe se zbohet nomi. Veç uj, mos ja doj. Kërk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 
jenë të mira për dije. Se sop s'po dini me bu. O, njeri, a qka jeti, a kupton që jom ka t'ignoroj. Largohu se s'po du me fol me ty, fidan! Ha? Shko daj firma fitën edhe hekma qëta më stasho. Jo, mërë s'kom nevoj ti me... Ti jam qovër mërë mbife, aty mi këshur fitën, ti më thashe aty o fita, lo, shkova këshur, nuk e fita, ku a fita, lo, ku a fita, ku a fita, ku a fita, fita, ku a fita, ku a fita, ku ka më kun fita, zyret shoqës, e ku më shil me qëllës, mi a shpu buzën, nuk u zë me dollë. Po boj, këta e veta me dollë ajo, me këta mirë. Po normal, një herë full zeqë. Se këtu, është kombinat, këtu punot, kërkush, kërkujt, nuk guzën, një aprish, a kuptum? Një më shenë ka përtet ku shokatu të dhla. Qau, bozit! E më bëse përta krone! Se për Kosovën e ku mshil, vesh kur thot kjo, muj me shmshil, kur dush! Që ma hangër, shpirë ti ma hangër. Ka që të përfitan? Që shpë dridhë, dhla. O ka më vjen me vjellë, bëjti, to për vjen. A ki bëna i debe, ljo që kam qësh ma hek qafi që të njerëz më shkatroj. Nuk di, morën e qësh me hek të avi që s'kom... Mi pajtu gjamadonin me fitën. Ta ku mbon bashkë këta dy e hek në zeqen. Ha, shka për të marmenja. Shonja. Shka, o me kërë, që fari e bilmet? Fari më ullë. Formular ki bo për vojë, për djadhe, për kompira? Po. Ke parë, zotën, mësë bëzë bajgore, mësë më bëzë bërë, sa këtë punë. Këtë të jemi ka aplikuen për visë Shengen. Me më shako lidhe, më mësë të më pështilë, nëse më ka pështu qika, se më pështeshën, më nga treshës disha, kur që ka lypë, se o ka lypë, për bëzë mira, që ki? Formular, për djatha, për kastraveca, për kompira, parë, zotë, ku kjo nuk shansë me ta plëcu. Pa po në modë që shekje, s'ka që më povish me di që apo lëpë ti, a plëcën? Ka, s'më kom punë qëtër unë, mu marrë me djatha me vojë me kësisene. Pa në marrë s'ko lidhe se unë e plëcëj, pa shazonë unë e plëcëj vetë. Ani, ku të plëcëj është vishë, mësë ma posë herë në kalume, ku djetë e kompirat, shkru ma aty kompirat path qëngë. S'më e path qëngë? Se s'tashtë ka shiti farija kompira me qëngë, ha? Në s'tashtë për një. Ha, të kalëzën farija, ha, fari. Jo, jo, mësik, se fort mire di ku e kom fjallën, se shku i ki bo kompira të kështith qyngin e thës. Qysh e ka shti, a i morre herën e kalu me kompira të piti? Shka herë dhe më tha dullen mi di si krejt, shka të dullen? Dullen kakardhia. Kakardhia, të valin, kompira për mi gjutë për lëgë. A di pse? Se ku i ka palu kompirat, ky janë rrosë qyngin e kaftorit, mi di së thësit. Po, e ona është ashtë i palon këta të mdhaj, që ku të kështin pazar, morë. E, midis, kop i qëtë shka i të projnë, kokordhia rakshoja, midis qyngin, janë zërë qyngin, janë lidhë kryken, ti kur pishe, ku shkonë në shpi, veç e ki hongër. O, që aplikut për vë, a për gjithë? Jo, aplikut për Shengen. E vëma faria salë shero. O, në zotit kërkasa, sa të ka ja përponen heqë.
Besom njëri që kejtë që kjo sen është të bo për të mirën tone, believe me! Jo, nuk ka shans, a e një nërmal, a të që minë zima ka largu zeqa mëre? Po dhe, po që ngom, gjamadan, dush më balafaqu më jetën, nuk bën për shamull në kombinat këtu më shku kesh, a e ka kuptën lo? O, njëri, edhe lemër e ti zeqen, më sumer me zeqen, a njëri është komplet out, ti dush më nga ngu mu e vidoni që atëtojmë, edhe mas jam, kiti mu shoqe? Ti nga për një metë këm shoqe, a? Normal që m'ki shoqe, që, ti veç po që ka tëtojmë na, hajde. Po, e, vishpak, bre, vishpak, po, po tut nga bre? On ta eki tutën, mos ta një njëri. Po, ma, po, një, po, vish bën shkatë bojnë. Qelja dhe rëmitan? Qa shkatë bojnë, ne shkatë bojnë, shkatë këna klub dhe shkatë. Shtash, ishu se një. Ah, baj, baj, rekordi vjetër. A dhe doj, a kryve ne. Kosovë, lëqëkën të hongësha. Ja. Më falë që nuk të kom të regu. Ska gjë? Që jëmë koni feju më djep. Aha. O, se Kosovë, po, se bota më rëtullu, unë atë nuk e du. Ja e marë kon e du, ja mes pa u martu. Qështu thu i zeqa? Qka zeqa? Zemër, të honë qatë. Ja e marë kon e du, ja mes pa u martu. Seri qok se vjorum, shënëm, hajrëm, hajrëm, Allah karesim. Qka pëtutësh, që sa i mirë djali, që? Hajde, afro? Jepe dorën, jepe dorën. Jepe dorën, falim. Dorën, dorën. Ha! Undreshen! Som dhe kemi dasën, të gjene do festojme. Ha, undreshen! Bravo, atë shkojnë të abim ka një kafe mbipe. Zesh, shka u po me atë një pintën me djelin e shashës fitajimin, sëtë si adi vazonin të shkak me pari. Masër, për nuk ki shans lo që ka mja një zonin, jo mja një zonin, pas me pas ki shans, e ku më shilë, në zyret shoqës. Me qelësa? Qëfar qelë, si do që ka e to fëllë, nuk ka nevoj, pa di qëfar një pa komën e bërë, a di që shumet fjalla, a di sa më dojnë, pa shanonën që të fidajimin, që ku më shilë, në zyret shoqës, mos me shku që kjo zeqë, mja qelë dirën, me thonë, nip, a ki nevoj për di qka, për bukdes, për uj. Shumë më respektojnë. Kur gjo më vishë kena mstit fidaimin me Kosovën? Keni qka? I kena pajtu zeq, i kena ndreq. Dak. Dillum që atë, shko të dojnë. Fidaim me dojnë qka më botësh? Që shmallun të oshërëm, shmallun të oshërëm se më bajtu në këta. Thëmi 500 euro. Thëmi 500 euro në mjë. Më thëmi 500, thëmi 500, thëmi... Me tarifën në Zvicër hajlo s'kom full. Edhe dhëmi 500, Miki. So? Një 500. Valla pas ke një pinzesh, pëta moj ka fjellën, pej zyrës nuk del, unë i des. Hej, pëzra ku ka unë tu, se pak i zahit, këm që u dojnë. Ka dojnë masër lo që kem, s'ki nevoj mi e psiklet. E dijun e shfar një pakum, krejt Kosovën burët me të. Fidejnë, që me dojnë veti krejt që ka popin. Prej te. Sa te për mështë të më shurma. O, zesh, nuk shkën e majt një fjeles, e zë një fjeles me të rrudhën e të ftyrës me. Ja ta manjë, ja s'ta manjë fjelin. Fidejnë! Urno, bab. Që tja babës një gotoj. Atë pas të më shurdo. Arëm tiri. Kua e një të mërë? Unë e njeva. Ka më rëdhë ti që nuk një ndime, ha? Se më rëndime mërë se kom ja kajtë njënën. Kur gjo si ka po mërë kjellë ka Qipro, që kom e të bërë e ty? Kuj mërë e këtë fjellë?